Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video. Keni hyrë në kanalin tim zyrtar në YouTube, Odeta Dume Mandro. Për të qenë pjesë e live-eve të mia, mund të abonoheni duke klikuar poshtë tek fotoja ime. Sot në live-in tim do të kem jo një zotëri, por tre zotërinj, të cilët dy prej tyre duan të reagojnë ndaj ish-kunatit të tyre, konkretisht ndaj Edi Koxhajt, një 39 vjeçar i cili vetëm përpara disa ditëve ka qenë këtu në live me Odetën dhe ka treguar ndarjen me bashkëshorten se si kjo e fundit, Alma, ishte larguar duke braktisur katër fëmijët. Ai akuzoi kunetrit, familjen e ish gruas, se ata kanë qenë shkaktar për divorcin e tij. Ndaj sot ish kunetrit, pra dy kunetrit e Edit do t'i kem këtu në live, por fillimisht për të gjithë ata që nuk na kanë ndjekur momentin kur Edi Koxhaj tregoi ngjarjen, historinë me ish bashkëshorten dhe konfliktet me njerëzit e saj, dua të prezantoj një klip të shkurtër dhe rikthehemi. Unë kam 20 vjet me Almën me bashkëshorten, i kam braktis fëmijët ka ik. Atje rrinte me i burrë motre, më shumë e bën me mu thoshte se me motrën e vet. Çfarë të thoshte? Më shumë e bën me mu thoshte i burri i motrës se me motrën e vet. Ata janë rrugaçë. Erdhi ditë ke shkolla me i burrë tjetër me i makina ne. Në sy fëmijëve të janë fëmijët që goca 15 vjeç i vjen zot ke shkolla u martu mama i thoshte ata. Unë i shkretë e di që takon motrën, më dike ke motrën i thoshte, rri natën, ai rrinte 3-4 net. E qartë. E takonte, takonte atë tjetrin njëri atje që ka pas ma para. Ti s'je, ti s'je burrë, ti s'je as i gjorë, ti je i sot legen. Po kush e hudhi Olivia? Asnjë, Olivia s'je këtu je. O legen. O legen, o ndyrësirë. Aha. O shqelësirë. E kush gjën, kush mëson ty bre? A do, a do t'i bi nesër për mat? Që e biri? E kush mëson? Po, na do t'i bimen. Biri, biri, po si u futa të gjithë mrena, si. A do t'i bimen me motor? Po na, motrën e kam këtu, nuk e bi më, jo. A do t'i Si? bi me motor? Po birën e ata e. Motrën e kam në duar të Bire. mia, e kam sigurt. Birën e birën. O e Xhino, qa më, aq, aq, ashtu derr jeti? E, A? po, po. Po pete atë derë, se të hoqën të varë të shqe. Kush? Do han dy paketa në ditë, me shit nuk linte gjë këtu në shtëpi. Me gjalpë me gjizë, me lëmë drejt, me pula si gjë s'linish. Pastaj i thoshe gjithmonë, ajo më prish kalamajt, më prish familje, i thoshe gjithmonë. Bam unë i shkreti në Greqi, nuk kam lënë të shohësh për shabotin. Bam në Greqi, bam punë këtu në fshat. Si të maj e fet. Ikën, ikte me atë punën e motrës, dy ma natës vinte. E pime, do hanë një shumë, mas ati një punë motra, apo mas një ditë. Pas bukë si bonte fëmijëve as i gjoj, çuni i shkret njëri, e thoshte no, a ke bërë vetëm që bukë ka të thoshte. Mi ka rap, mi ka tetëru fëmijët i kam me vite. Ajo që në vetëm divorcin kushte, s'u konte fëmijë, vetëm ke gjykata, vetëm divorcin, të rrinë rahat kushte. Të rrinë rahat, do të bëj jetë kushte, do të ha ti, do të dal kushte, do vetëm jetë, është shumë kot mua. Por në në syt fëmijëve, në syt fëmijëve të merrte ai baxhanaku që që ngjyrë ato që qafin ngjyrë rozi kushte, në syt gocës, voglës dytë. Ashtu ashtu kanë kalamajt, nuk e du mo, ka, nuk du ta shoh me sy më. I dëgjuam këto momente shokuese nga Edi Koxhaj, ky baba i cili tregoi tradhtinë e bashkëshortes me kunatin. Ndërkohë që kunati i madh, Asqeriu, i cili jeton në Itali, është prekur kur e ka parë këtë live dhe kërkon që ditën e sotme të jetë këtu me mua, ndaj hap dritaren dhe e ftoj. Asqeri, përshëndetje. Përshëndetje, Goce, si e kalove? Mirë, si je ti? Mirë. Unë të mora fakt se ka përmend ai Agai disa gjëra që për mu nuk kanë jo vlerë, po nuk jemi nga e familje ose nga ta që thot ai. Ish kunati. Ish, jo jo, ish baxhanaku, ça kunati. Po, baxhanaku. Eh. Tani sa ça thot ai që ka qenë martu, Ta dy janë dashuruar siç jam dashuruar dhe unë se unë unë edhe unë nuse me dashuri e kam marrë prej fshati jemi kemi qenë në shkollë në klasë. Këta janë njoft bari me dele me dhiu nga qenë siç është fshati, nuk ka një gjë të keqe aty për turp. Edhe janë martu 6-17 vjeç. Edhe kur pasa qenë e martu më kjo se di kjo deve tirit. Ose pasa qenë martu në vend tjetër e ka marrë ky. Edhe foli disa fjalë për motrat e për gratë. Për çfarë arsye? Ti ti mund të bësh diçka si gazetare. Merr një gazetar me një kamerë shet, shkon në fshat, pyet kush është Ed Koxha, çka ka bë ai? Edhe atëherë do më thush nuk ke të drejtë as Jerisa ose jo. Por pse çfarë ka bërë Edi? Sepse ai po mban fëmijët. Gjë shumë. E ngjyll mandatu. Edi historikisht shkon në Greqi, punon nga 2-3 muaj, nuk bie si lek shtëpi. Ajo goca ka bo 5 herë denancim, ti ke edhe denancimet librash, ka 3 urdhra mbrojtje. Vajt herën e fundit, i iku nga kati i dytë, theu këmbët e ka çu policia Elbasan, nesër spital vetë me furgon policie. Edi, Edi, vajt policia me e marrë shpiu, iku, theu këmbët. Ka nejt në policisë gjithë natën me këmbë thyme, në mëngjes e kanë çu spital se i kishte thy këmbët. Por pse çfarë Se u ndodhi? hodh nga kati i dytë. U hodh nga kati i dytë pra se e lajmëroi kjo, se i rrejpte. Ai ka bo fëmijët për vete, kalamajt është puna atyre atë. Ka një gjyq tani prap, ai nuk e din, për fëmijët. Se erdh kunati nga Anglia pagoi lekët që i mori që ku ka një babë që ai nuk është prindje për mua. Asiri, unë po të flas shumë sinqerisht. Momentalisht fëmijët ai baba po i rrit. Po për kokën e mund po të flas unë pse unë s'kam, unë thash e kam pas baçanak. Po, dhe aktualisht fëmijët po i rrit ai. Çka po i rrit ai, ku po i rrit ai? A i ke pa videot ti t'i bim në videot, fëmijët që janë 3 mjesit se ka hapi lokal aty abuziv, në pakësi ka si e ka. E duke kërcy me pijanecët gjejnë 3 mjesit, ata janë mbajtur fëmijët. Por me me E thënë të ëma, e ëma fëmijën ka shku 20 herë ke shkolla, shko pyet. Ka janë fakte, ha? Por pse fëmijët nuk e duan nënën? Se ata E fëmijët ka kthy gocë e madhe, gocë e madhe, çuna tani që e për festën. E djali doli me foto, ta bi unë foton. Unë kam tre kalamaj, 28, 25 dhe gocën kam 21. Me Për jetë. kokë tre fëmijë, qoftë se unë do të them një fjalë shtesë ose me inat. Se s'kam asnjë gjë me atë. Vetëm për këto budalliqe që ka fol aty ai edhe unë prekem, se e kam dhe unë nusen aty, e kam motër ajo. E qartë, Gruaja ime. e, e kuptoj, por unë po të flas hapur, unë Edi nuk e njoh, se kam takuar asnjëherë, vetëm në atë Të live kam thash, folur. të thash premisht, në një gazetar i ka mërfshet, shkon në Gzavesh, më kupto që unë po të them që është Aliveti. Mi ka mërfshet, shkon shtëpi në shtëpi, me kë ka shkuar ata, a- ata almën, ajo lagja atje, se s'ka dhe lokal për buka vdekjesh. E me vetëm për të gatuar se është ka qenë një femër punëtore, pastërtore. E, e kanë dash gjithë. E Se janë qartë, 10 shtëpi lart. Po. 10 shtëpi veç. Ky zotëria se nuk du Ky le të shkon aty ku ka ato dashnoret, aty që ka i gocë, e marrë nga Greqia me lek. Sa lek ka për shtëpi? Po e dim ne. Vetëm unë mund t'i kem çuar Almës mbi 3000 euro prej këtu. pse ai, Në faturat e jam unë. pse ai nuk është kujdesur? Motra. Gruaja ime pra më 200 euro, 100 euro, 500 euro i çova. Unë, unë, i kam faturat aty. Po pse ti po të Ta ti, vjen mashtrime. ti po tregon që Edi e ka tradhtuar Almën dhe jo Alma Edin? Po për kokë fëmijëve të moj. Po dhe me thash i ke pyet në Gzavesh ti kush është Alma edhe kush është Edi, është shumë e thjeshtë. Ë, Unë ë, shikoj një baba që rrit fëmijët i vetëm dhe një nënë me një video që përdor një gjuhë ordinere, tani një, një gjuhë rruge. Nuk e di nëse e pe live-in, Nuk e ka bë ai. Ai thotë. Se edhe e vjera nuk i thot vjera e ama tit nuk i thot kur të gjëra. Merr një në kamër shet, edhe bëj pyetje kot me njerëzit, a kupton? Jo, jo, Edi mund të ketë faje, unë nuk, nuk e mbroj Edi, nuk kam dalë tu të mbroj Edi, por aman, Edi ka shumë faje, oj, oj motra ime. Edi, Edi shkatërroi familje. por edhe Alma nuk Tani është e pa gocë. faje. Asiri po të flas shumë hapur dhe Ti ndershmërisht. s'është bëhet, ma nuk shifet me syri. Unë po të flas shumë hapur. Mua Edi më dërgoi shumë video dhe shumë foto dhe shumë ë Po do i kanë bërë me plot me gocë, ma e di, ba e rafi, e rafën almën para gjykatës me avokatin syri, avokatin e vetin, në Elbasan atë dite. kush e rrau? Gocat. Gocat me, i tha ky me avokatin, edhe qeshte ai. Po nëse një Ati vajzë ka rren marrë urdhër mbrojtje goca se vajten vend ta jepshin almës. Kupton çfarë bëhet, tu se erdh kunati nga Anglia pagoi lekët. Edhe unë tani gjyqin e kam Tiranë për t'ia marrë fëmijët. Por Unë qa, i kam paguar lekë. por qa ka ndodhur në mes atyre të dyve që kanë degjeneruar në në këtë pikë? Dëgjërime këta janë inate që flasin kot, do me thënë, muhabeti ka qenë kështu. Ka shumë vite që Edi nuk shkoshin më. Ta janë martu me dashuri. Po pra, janë njohur me dashuri. Janë martu dhe me dashuri s'kan bërë as dasëm, kanë marrë kanë hik, ka marrë nuse, ka bërë kështu i darkë dhe e ka. Që është shumë mirë punët. Ky ka pas si vlla, dy vëllezër në Angli. Ky nuk ka punu në jetë vet se e maj vëllezër nga Anglia. A kupton? Po. Ato ço lek, ky oho pasha, qe për bukuri. Kjo po ke ke shtëpia, ke punë të shtëpisë me lopë, me viç, me tokë, me gjitha. Fund e lan pa lek ato. Nuk i sollën më se ky vetëm merr e prish. E qartë. Nuk ishte që i jepshin nga 2-3 mijë pound muaj. E di thonë bish 2 mijë pound në Shqipëri ishte poundi me 220, 240. Ai vetëm birra raki. Dhe ka qenë Birra raki. dhe ka qenë dhunues ndaj Almës. Po normale, për natë, duke rraf. E la herë, iku javë, hajt, ju vunë motrat nere, mos katroni familjen, do kthejmë, a kupton? Po. E la për së dyti, për së treti e la 20 e sa ditë i muj, vajt e mori par vjet, nuk e maj men në qukës. Mi gotë gjaja, amon, amon, iku prap. Pastaj ai sa vajt shtëpi, ndal dajak. Edhe e la. Për shkak të dhunës janë ndarë, me sa po kuptoj. Po, vetëm nuk ka as tradhti Alma, Alma as ka qenë feju, as martu në jetë vet përveç se me Ed Koxhën. Unë kam kunat, s'kam as, unë të betohem kalamajt, unë qysh se janë nda ata, jo qysh se janë nda. Unë me Almën mund të kem fol tre herë në telefon. Tre herë. Qysh se është martu. Por ajo që s'kuptoj Asiri është pse vajzat janë kundër nënës. I ka vu, i ka kthy ai, i ktheu ai. Se vajza është 15 vjeç, e kupton. Po, po, 15 vjeç, e ka kthy, ça nuk fola, nuk ka jo goca atit nuk durohet. Edhe unë kam gocë. Unë s'e di, si ka rrit ajo fëmijët, lene kundra nënës, pa e s'di ça fol. Gjuha është Jashtë- gjuhë rrugësh. Ja, jashtë, jashtë kontrolli. Edhe Alma, Jashtë kontrolli. edhe Alma ka përdorur një gjuhë shumë të rëndë. Ka fol, e di, i ka, e di, e di. Po normal, i ka, edhe ai ka fol se i tuj më heq një ai shpirti që më sinon majtë hunës. S'qenë vërtet as pak, prandaj Ai po të them. ai ka ngritur shumë akuza edhe për kunatin tjetër, për uh, Fatmirin. Po pra, po i Fatmiri s'ka asi, asi faj fare se ai i vajt motra e majti aty se si ku ka shkonte, se na jemi në Itali. Motra tjetër në Greqi, na jemi dy në Itali. Po, o e teta, i tam ka marrë në qafë, ka kry kom ke policia, nuk ka lënë ke policia pa shku. Te ti ky, ai jivgu, a ai tjetri. Jo, të lutem, Edi, me këtë gjuhë mos fol. A te ky ka kry kom, ka shik ke policia, më ka bo në më ka ndarë ka familja i ta. Une, Ti, e me gjithë atë atë djepun që e marrë në shtëpi, e përdor atje, në më gajtën ka bojë e vetë. E në konë më ka kry. Ke policia, më ka në ke shtëpia, më qe policinë i ta. kush une? Ja, të lutem, Edi, Po. ë, kemi dhe Asiriun këtu, i cili Po, më kanë të tëru, e, o e teta, më kanë të tëru. Gru më ndalë, e përdorin në ne, në më gajtën ka bojë, o e teta. Më kanë pru policinë ke shtëpia, bëm ke policia, ti, ti katër, o e teta. Kanë të tëru. qetësohu, Edi, qetësohu dhe E, flasim. so, po ty çfarë dojmë? Njëri jep gu, ky çfarë do? Njëri jep gu, asë e majnë atje, po vinte në më denoncon të jeku, të të bëlla, çfarë po me policinë, me jep. Po ky çfarë do? Çfarë dojmë ti? Me mu, po ka dalë, më pse çe ke? Ke ky folëm, ke të përu, ke pru policinë ke shtëpia, me çe koladën me të gjithë, keni të tëru. Keni marrë në qafë. Ju kam lënë Zotin hak, o Zot. O shok, unë jam në Itali, jam i Keni Kam qenë të në Itali, lëndë. Ishte jep ku që ju me, ju me, ju fuste këtë ato. Ju e let tomë në karrocë jep ku, jo unë. Të Unë lutem, shkati punoj Edi, ke juve. mundohu Ju kam ndihmu me punu. Ka qenë jep ku që të të rëndë, ju, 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 me të gratë. Qa ke me Fatmirin, s'po di. Por ka Jep ku e dalë. vërtet e me, me grunën e përdorte. Edi, mund ta dëgjosh pak Asiriun, të lutem. Gjë, gjë. U irritua, u irritua dhe nuk donte të fliste më, përderisa iku. Po çfarë është? Kush është fajtor këtu? Jo, jo, absolutisht ju nuk keni lidhje zoti Asiri. Gjithë problemin ai e ka me Almën, largimi i Almës. Ore, motrën e ka marrë, motrën e ka majtë që shtëpia, moj, i ka gjetë shtëpi, i ka gjetë punë, nuk kanë bën, nuk ka nuk shkon ajo me atë. Ora, a jeni në metro ose jeni? Jo, jo, ndarja ka ardhur, gjithë problemi dhe ajo që mua më vjen keq janë fëmijët që janë bërë viktim. Një vajzë 15 vjeçare të rrajë nënën. Unë kam gjyq tani, më kam paguajtur unë, unë kam gjyqin tani muajin tjetër. Mirë. Unë fëmijët i marr dy ajo. Dy ajo, dy ai. Do jetë gjykata që do vendosi sepse Po të do vendosë nuk ka pagojnë Elbasan ai. Unë kam çuar letër, kam folë me prokuror. Ç'është kjo dhe kush janë do tha? Ai ai ka tre tre urdhra mbrojtje. Edhe ky thot i marr fëmijët? jo, ai nuk pretendon të marrë fëmijët. Edi thotë që fëmijët nuk duan të shkojnë me nënën. Po lere më se i pat fëmijët që i regjistroi në shkollë në Tiranë, erdhi ja mori. E mashtroi. për të marrë lekët, edhe për të marrë 2 400 mijë lekë thuje që e urdhrin mbrojtjes, bëni denoncim Almës goca për të marrë lekët ky për t'i pirë raki. Kjo është e rëndë. Po jo shumë është realiteti, unë s'po të as nuk kam mashtrime, as unë kam pas baxhanak, ai pun vetëm punë time. E qartë, e S'kam qartë. lidhje fare me të. E qartë. As nuk kam asnjë gjë. Po shikon të dhe ju, thonë, ti pse me kamët, nuk kam qenë Itali. Ora nga ballkoni, në katin e dytë ju ka ik policisë, ka thy kamët. Unë Asqeri sinqerisht falenderoj që më telefonove. Unë pa dyshim që do flas sërish me Edin edhe për ta qetësuar. Unë ma nxjerr prapë murin. Atë që ka drejt duhet mbrosh ti. Kush është e vërtetë? Ai që telefonon ty duhet të jetë i sinqertë. Duhet të flasë të vërtetën. Po, këtë gjë kërkoj dhe unë, sinqerisht, të dali e vërteta në Ai që shesh. merr ty duhet të thotë të vërtetën, e pse ma mbyllni mua. Po, nuk donte të përballej me ju. Që unë kam qenë në Itali, unë kam fakte. S'kam qenë në Shqipëri. Sepse edhe Fatmiri është duke më pritur, do marr dhe Fatmirin dhe ai kërkon që të jetë në një përballje me Edin. Po shumë bukur, pa pa dy. Pa e ka inati kot me me, me Fatmirin, se Fatmiri s'ka gjë me atë. Ai është një rob që pi gjithë ditën këtë, edhe këtë. Ah. Ciao. Pi dhe këtë ai. E mirë. Bardhën. Më vjen nga keq në qoftë se ka përfunduar deri në këtë pikë. Atëherë ata fëmijë janë në rrezik me atë baba. Tani thotë që ka vjedh pulat, i ka hënë me dashnorin. Ku e ke dashnorin? Gjije, qen bir qeni. Pse s'e ndave atëherë? Si, si, pasa qe martu që u kësa e, pasa marrë ky. Përse e more ti grunë e martume? Qe budalla, qe sakata, qe qorra. Ti ke marrë 14 vjeç që njoh me Albën, 14 vjeç. Jo 17 e 18 kërë martu. Falenderoj që më more. Gjithë të mirat. Faleminderit, mirupafshim. Por në të gjithë këtë histori më i prekuri është kunati, ish baxhanaku i vogël i Edi Koxhajt, Fatmir Kovaçi, i cili është akuzuar drejtpërsëdrejti nga Edi se ky i fundit ka pasur dhe marrëdhënie intime me gruan e tij Alma. Padyshim që është i irrituar Fatmiri, unë do hap dritaren dhe do e ftoj. Fatmir, çfarë ka ndodhur? Ish kunati juaj ju ka akuzuar. Përpara disa ditëve ka qenë në live me mua dhe më ka treguar një histori që edhe unë jam shokuar. Që i ka fol me ca fjalë aty që unë e kam gocën 7 vjeç dhe ma ka dhënë Zoti mas 12 viteve. Arrin ma përmend ai person fëmin time ndërkohë që unë nuk kam ndërhy kurrë në familjet e atij. Unë kam ndihmu kunatën time në sajë të të bashkëshortes time si motër. Edhe ti të ishe në pozitën time do ta bëje diçka, se do, normalisht nuk do ta lije në rrugë. Nuk do ta hidhje në rrugë. Fat, më fal, Të duket Fatmir. gjë normale të thotë ai që mu nuk ma nxe goja, thotë ai që më ka thënë gruaja ime mu më shumë e bonte ai baxhanaku me mu, që nusja ime kur i ngjon këto gjona është gjendje shoku. Është Po. nuk e ke idenë. Edhe unë u shokova, edhe unë u shokova kur e dëgjova nga Edi. Kur Edi e shprehu këtë gjë dhe unë jam shokuar. Ai është një pijanec ordiner, se unë nuk kam marrë që të flas për atë, se nuk më intereson fare çështja e tij. Në këtë pozitë unë kam marrë për të akuzumit për gjërat që ka thënë ai për mua. Ai është një pijanec ordiner që ato e ka dhunu sistematikisht se po mahet goja. 20 vite me radhë, ai ka marrë litarin ta vari atë njeri. Ai e ka akuzuar atë që ke bo fëmijë me tjerë. Ai i ka thënë asaj kur të vinë motrat e tuaja këtu, ti do ikësh nga shtëpia, që të unë të kap motrën tënde. Ai ka marrë nusen time në telefon dhe e ka ngacmu çfarë nuk i ka thënë ndërkohë që unë këto gjëra e kam marrë vesh shumë vonë se kishte nusja nuk m'i thoshte, i vinte turp një se ishte e motra atje dhe e dinte se si do veproja unë. Ai ka shpif për kunatat e mia që ata janë në hall vet, me familjet e tyre, me fëmijët e tyre. Ai pe ça shpifjesh bonte ai. Unë nuk i kuptoj asnjë fjalë atij që flet Odeta. Ai i ka kthy fëmijët aq keq kundra asaj sa nuk e ke idenë çfarë flasin ato fëmijë që janë minoren. Ajo i mori fëmijët fillim, erdhi në Tiranë, unë bashkë me bashkëshorten time i gjetëm një shtëpi, Ai e ia gjetëm, ajo i regjistroi fëmijët në shkollë, fëmijët rrinin duke i bo video asaj para mrapa gjatë gjithë kohës. Po ta shofish atë njeri ajo duket si e vdekme, po nuk nuk është fut në varr akoma, se është e vdekme për s'gjalli, se ajo është e dhunume, pyet në rajonin e Librazhit, hulumto kush është ai njeri, sa denoncime ka në rajon të Librazhit, pse i ka thy komët se i ka bo rezistent policisë që i ka ik atë natë është hedh. nga kati i dytë ndaj i ka thy komët vetë se s'ja ka thy se atë natë e ka dhunu ka qenë tu e myt po ja kanë heq fmit nga duarët atij zotrisë për ne ka vajt policia me e marr dhe ky ka dasht t'i ik policisë po të them si motër unë jam gjendje ty si person qoftë se nuk i kam borxh askujt jam gjendje që të përgjigjem si dush ti vetëm nuk du ta ngjoj më atë njeri të flas për nusen time dhe për kunatat Zhiri është babë e katër kalamojve ka marr ka fiju gocën ka fiju djalin pret bëj dasëm ai del e akuzon kunatën time Lindën ai del e akuzon Artën Jo me bark jashtë, jo kshu, jo ashtu. Të betohem për gocën e vetme që unë nuk bëj be kurrë në jetën time, për fëmijën time, të betohem ty, që unë kurrë nuk i kam ra në qafë këtij robi dhe nuk i kam bo gjonë më të vogël. Nëse kam ndihmu kunatën, ka thonë kunati, të lutem Fatmir, se më njeh se ça njeri, ndihmoje, se unë nuk jam aty. Ndihmoje bashkë me Suelën. E kam ndihmu, kushdo qoftë, do ta bonte këtë gjë. Edi, përshëndetje. Përshëndetje Deta. Me Fatmirin kam disa minuta që po flas. Po, ky është ai që ka prish familjen. Ky është ai që i binte që çat Rustemi. Me telefon pyete. Qetësohu një herë të lutem Edi, qetësohu pak. Fol, Që ka prish familjen. fol se bash Ky është ai njeri që ka prish familjen me katër fëmijë. Ma merr e krulë së fëmijëve e pa bitën të mandatës. Ky është ky mundi që Të lutem, nuk të lejoj, Edi. O pis, o pis, ti e ke poshtru, tregoj, se unë nuk kam pas lidhje fare në kara. Tregoja o Dete, se ti s'ke pas lidhje, ti s'më njeh mu dhe unë s'njoh ty, si raca ime ti je, si raca ime ti je. Edi, të Do lutem. dalësh, do dalësh tek për tek me mu dhe të flasësh. Fatmir, të lutem, Fatmir, mos kalojmë në kërcënime. Kjo është ai fytyrë. Fatmir, mund të më dëgjosh pak? Ti kom bo asnjëherë, unë ti më ke fut njerëz mu që më kanë bo presion. Ti më ke marrë nusen në telefon, ti më ke akuzu për lloj lloj gjërash, ti ke marrë grun time, i ke nxjerr foton nëpër Facebooke, ke fut njerëz, ke akuzu Elën, ke akuzu Artën, ke akuzu Lindën, i ke akuzu të gjitha për për çndershmëri. Kur të ka dalë gruaja ime zhvesh ty, o maskara, po do do bashk, do përballemi në o maskara, pse shpif? Pse shpif more? A je burr more, thuj të A je vërtetën. që ti ti që çap në si fëmijëve ti, që çap do janë. A je ti? Ku, po unë i kam i fëmijë mos e paça more që më Edi. Ku i kam blerë çapën më? Pyete, pyete, a a i ke blerë telefon? Pyete. Pyetjet e tuaja. Unë i ble, bën bën për telefon. Po ka gruaja ime mund t'i bëj këto gjona, po pse kush kategoria jote jemi? Edhe ti nuk je pa faj, Edi. Ku i ke faktet, er, mjet fakte, fakte. E kam çuar tetës, e kam çuar Ku i ke tetës. fakte, ku i ke? E që më tuela, e mori Të lutem, Edi, mund të më dëgjosh pak, Edi dhe Fatmir. Ku ka qenë e martume? Ku ka qenë, ku t'ja ka marrë? E ka marrë me dashuri. Fatmir, mund të ndalosh pak, të lutem, Edi, të lutem, mund të më dëgjosh. Edi, nëse gruaja të ka ikur nga shtëpia, nuk ta ka fajin ish kunati. E ka e ka marrë këtë Të Fatmir. lutem tani, të lutem. Edi, Edi, tregohu pak me këmbë në tokë. Nëse gruaja të ka ikur nga shtëpia, nuk ta ka fajin ish kunati. Tani, nëse ai ka hapur derën e shtëpisë, ja ka hapur se ka motrën e gruas. Tani ca gjëra kuptoj ti. A di ta net, E binte do natës me time. E këtë familje ka prishta. E, o, Edi, po ç'u duhet sa herë janë martuar kunata tani, ç'punë ke ti mo burr tani? Da po thu, o, o, Ç'u duhet o, tani? manjak. Se këta janë gjithë shpifje këta që thu ti, po nuk të njeh njeri. Të të njohim ne që na ka zonë halli me ty. Edi, të lutem Edi, Edi të lutem, që ju e keni dhunuar Almën, këtë gjë e pranoni, sepse ajo është pajisur me disa urdhër mbrojtje. Ka Dhe dhe foto, ka Po dhe ku e di, po ku e di, ku e di, apo është burri ti? Ku ku e di ti? Çe je ti? Ku e di ti për shkak që bën? Si se di unë? Si se di unë? A është kunata ime, a është a motra e gruas sime? Ata e keni qenë polici. Për çfarë keni qenë polici? Po ne ky vetëm me denoncu, më te ku i bën ata, i bën ata Ku e keni denoncuar? Denoncimin e fundit e ke nga unë, tani, se më ke ra në qafë. Se nuk të ikën gruaja, po të trajtoj mirë. Pse nuk ikën Arta nga burri? Pse nuk ikën Ashtu më nuk kam ikën aty. Që ne kanë ikën ata, që ne. O manjak, ti për familje, o manjak, ti për familje. O Edi, thërriti pak mendjes tani, të lutem tani tregohu pak i përgjegjshëm për fjalët që përdor. Nuk prish familjen e askujt, po nga i Zoti që është lart. Është shumë keq prish familjen e dikujt. Ti po prish familjen e dikujt. Qa jam unë? Manjak je, manjak. Manjak, apo po pse çikëm kapën që jam manjak? O o maskara, manjak je ti që ke. që ke marrë grun time kur unë kam qenë në Gjermani duke punu për familjen time, e ke marrë e ke thënë unë ty të kam fiksim, a te bëjmë një herë bashkë, më fal Odeta. Ama s'është e turpshme tani nëse keni arritur deri në këto pikë. I ke thënë unë të kam shumë fiksim ty, të kam pas fiksim që atëherë. Ale, ale ti po ne mora Mora unë Almën. Po ne Mora po unë, po marr zoti jetën, po kam marrë në Almën. Te telefoni bleve. Ja ka ble Linda, motra e vet, ta, ta ka me letër, ta vërtetoj me letër që ja ka ble Linda. Dhe e kam respektu si motër, o maskara. Ti po më prish familjen mu se po del lart. Edi, mos më kalo pyetjen, më kthe përgjigje Edi, se të kam dëgjuar boll. Kemi folur bashkë, ke qenë në një live. E ke dhunuar bashkëshorten tënde? Jo. Edi, pse është pajisur me urdhër mbrojtje Alma? Ikët është e drejtë e lirë, një do Jo, jo, urdhër mbrojtje nuk është jesh e lirë. Urdhër mbrojtje është kur je në rrezik. A ke logjikë Edi. ti, ma nuk të jep policia urdhën, se ti ke akuzuar edhe shtetin sikur nuk ka bërë gjë shteti. Edi. O djalë. Duhet të pranosh fajet e tua, Edi, dhe t'i vësh çik gishtin kokës, që nuk ta kanë fajin njerëzit pse të ka ikur gruaja. Dhe nëse gruaja të ka tradhtuar, nuk ta ka fajin kunati. Po tani nuk mund ta akuzosh gjithë njerëzit e fisit të gruas të kanë prishur familjen. Duhet Koxha, mos më bjer në qafë, tu më merr përgjigje mu se jemi duke fol para Odetës. Po e teta, nëse të mivet i kërkonte që qafë që ngjyrë të i kosti kushtemi. Çfarë telefoni do? E ti si do Jo, le po kërkon nga rozi ky. Mirë, o, Fatmir, nuk do të mbaj gjatë Fatmir se nuk zgjidhim asgjë. Po ai më ka prish familja o, o e teta, ka prish familja llogaritë tim. Ai e ne e ne aty ne, a ne vllai ka prish familje më. Por tani të, Tre familje ka prish ai vllai. të lutem, tani konflikti që ke ti me Almën, besoj duhet ta zgjidhësh me Almën dhe jo të përmendësh dhe emra Po të ka të tjerë. ky ky mund të ka sha mu ky, më ka sha ky, a ne ka denoncu ke policia të për vllai që apo jo me policin tim në zonë. Me i ket. Me që ka Alma mbar. Çdo gjë unë i kam vërtet o o e teta, ç'kam punën aty, ç'e kam kohë. Edi, por edhe ti ke gabuar, Edi. Edhe ti e ke dhun, Ku, ku, e ke e ke dhunuar nënën e fëmijëve. Kur? Kur? Përderisa ajo është pajisur me urdhër mbrojtje, Edi, do të thotë është e dhunuar. Kur i meti kështu për e teta, i meti kështu se u njifshi, pra, e kupton, u njifshi Po jo, kështu. mo, jo, se nuk- Një herë 2018 nuk u ka lekë kalamoni kështu pra. Një atëherë as Po nuk- në shes ka pas. Po nuk merr dhe nuk merret urdhri mbrojtjes ashtu kot. Urdhri mbrojtjes Po jepet në momentin kur një grua dhunohet. Ani këtë që mori, mori për urdhër mbrojtje. Ani këtë, ku që na gjyq, ai ka i që korrik, e ka marrë më mbrapa. Sepse ajo që unë kuptoj është që ju keni patur gjithkohën konflikte me njëri tjetrin dhe ish kunati juaj Fatmiri tha që Sa ka hy ky, sa ka hy kjo o, e teta që kemi pas konflikti, sa kanë hy kjo e motra me i ket, këtu ke shtëpia, u bën konflikte. por çfarë leverdie ka një motër të ndaj motrën nga burri? Që ti bëj? Që ti, më për zotin ka provokuar, e koshte ke gësmuj me ata. Më provokojnë ke shtëpia, më për zotin, hema ajo, laguria janë e tjetra. Po. Që pllaka ty, që ti bëj? Dola për jashtë unë e alma mi telefon dorë janë e vitë me i kohë dorë. Unë që ti bëj? Që parë plën. Por Unë i shkreti nuk dija gjë për zotin, unë ka që pa më ndihmon, nuk dija gjë unë i shkreti o burr. Të lutem. Me katër fëmijë nuk shkreti o një në punë, një të punu i me vërtet. duhet të jesh dhe i Ti ma përgjegjshëm. ti ai që keq në dhe ti më ai që gunë, që ma që nuk rrihen fëmijët me mua. Ai sa mirë ti u kanë ashtu, u kanë mbrojtje atje, prapë vinte ke shtëpia me mua. Unë shkreti nuk zoja ka ma prish familjen. Duhet të jesh dhe i përgjegjshëm për fjalët që thua Edi, të lutem. I kam të gjitha një ata që kam konë aty e det i kam të gjitha me fakte. Ka qenë martuar ti çojnë aty ke shtëpia. Po mirë, mo mirë, tani ne nuk do merremi me martesat e mëparshme dhe nuk do merremi me fisin e Almës, se kjo gjë nuk të intereson as Çdo ty. gjë, ti them kështu, po çdo çdo gjë, ha. Ty të intereson marrëdhënia me nënën e fëmijëve, sepse po përmendej Nuk gjithë me telefon, njerëzit, çe ti bëj, kjo oj, nuk është oj, normale. dede, kam marrë që në telefon, hajde ke fëmijët, hajde ke fëmijët, i jap me mesazhe aty, i kam të gjithë. Hajde ke fëmijët, takoj fëmijët, ikë nga shtëpia, ta ta japun ty. Ikë nga shtëpia me fëmijët, nuk i nuk i do as si takon. E ka lut gocë ma hajde më takoj, më hajde më takon, nuk i gjon. Por ju jeni në proces gjyqësor, Alma kërkon që të marri fëmijët. Po që fëmijët ata nuk e duan, e ka ka gonë, e ka pa gjykata, dhe si ti marrë me zor, siç u morë mu zvar, si ti marrë me zor. A nuk t'ja kishe pas gonë gjykata më parë, nuk i merrte. E po të mboj herë ata i ketë kështu, u mlogën i në Dibrasht, i shoqat, kështu që quhet kështu i mlegu. Po. Trot vetë. Po. Mi bjer mu, mi bjer mu një Rozarta nga Librari psikologe, kështu mi bjer ja çova kalamojt merre ka shniku i ke. Po nuk vehet me me i marr me zor. Tu fëmijët, ja shoh kemi unë tu fëmijët, ai që këtë takon herë, që që nuk e kuptoni këtë, as nuk e ka mene fare ke kalamojt s'ka. Ai s'ka fol me kalamojt fare vetëm gocë e madhe që ana e ka fol dy tre herë, oj më hajde më tako, hajde më tako, ai s'ka fol me kalamojt. Një po t'jesh ti aty ku atje me i taku Alma, ai të rrini kështu si ujë, ajo vetë ta kap min qafë. Unë do bëj të pamundurën që të flas edhe me Almën, padyshim do kem dhe me Almën. Po çfarë çfarë unë të shpolë me Almën, çfarë nxore kët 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 jep mu miku troni. Jo, jo, po Fatmirin, Fatmirin ti e akuzove dhe patjetër që do ishe përballë Fatmirit Edi. E ke akuzuar që të ka prishur familjen dhe do ishe përballë tij, sepse ti e ke akuzuar rëndë Fatmirin dhe ai ishte i irrituar. Po ç'punë kisha me këtë unë, unë jo e vetëm ka prish familje, pra atë që ka me katër fëmijë të marrë e i gru ke shtëpia. Po mirë, mirë, o, Edi. E kam pas e kam pas konë ke gjykata këtë, jo, unë e ka kon kalamajt këtë, ka blerë çarçafi i kam i kanë ashtu, e kam shkuar me letër kalamajt. Të lutem tani, nëse kunati, burri i motrës, ta hap derën, të ndihmon kur ke konflikte me burrin. Po e përdor ti me o Edi, e kam e po, kon kalamajt, e kam rënda ato që po thuaj, Edi. Edi, janë të rënda këto që po thuaj. Nëse një kunat ndihmon kunatën, nuk do të thotë që ata kanë marrëdhënie bashkë, Edi. O Edi, po e merrte deri këtu në Libresh me në hotel të ka pa në këta tjerit. Po që në kalamajt vetë, ka pa kalamajt me sy, o goca 15 vjeç, nuk pa kajmon. Po mirë, martesës tuaj i ka ardhur fundi. Kështu që Po mirë, në rregull, nuk më do, mirë që kem da, o e deta. Po pra, nuk e pse i bën thirrje ktheu te ktheu ktheu. Ajo nuk do të kthehet më tek ty. Mirë, në rregull, nuk, nuk më do në rregull, ti të më do në hati me, një me çka kërkon, ha çka kërkon një me në e çka doj me. Ajo sigurisht kërkon të marri fëmijët, kujdestarinë e fëmijëve. Po një pyeti kalamajt nuk vën, si ti meni me zor, me zor një pyeti kalamajt me psikolog, e kanë rru i zë psikologe, nuk vën po, kalamajt me zor. Po gjithsesi do vendosi gjykata Edi, nuk vendos as ti as unë. Nuk do vendosim ne këtu në live kush do marrë kujdestarinë, është gjykata ajo që do vendosi. Unë dua të të jap një këshillë Edi që për hir të fëmijëve bashkëpuno me ish gruan, për hir të fëmijëve. Nuk gjen ajo, o e deta, nuk gjen ajo, kam marrë në telefon, i kam marrë shkruar, unë bëm me të mirë, apo me të keq. Nuk nuk do ajo, a kupton? O sa ju, a po, kupton? Nuk më do. Momenti që flasim, ju jeni në konflikt dhe sigurisht ti je i nxehur, ajo është e nxehur, nuk i hapni telefonin njëri tjetrit, ofendoni njëri tjetrin. Po jo, unë hap, unë unë e marr gjithmonë atë, s'ka marrë, unë e marr gjithmonë i shkreti. Ajo që unë të këshilloj, kalamoj, me në telefon kalamaj. Ajo që unë e kam lutë gjithmonë, ha. Ajo që unë të këshilloj, Ajo takime çfarë më kërkon mua ajo. Ajo që unë të këshilloj është të qetësohesh pak, lërja gjykatës të vendosi për kujdestarinë dhe lëri gjërat siç themi ne shqiptarët të rrjedhin dhe mos e shqetëso më në telefon, t'i shkruash kur ajo të ka bllokuar, është e kotë. S'e marr mo, që atëherë, që atëherë nuk e marr. Ku e pash që u martu mo dje, s'e marr, nuk e marr mo, i mend diku e mora vesh, i mend s'e marr mo, që s'pun ka mo. Ndërsa nëse ajo do kontaktojë për fëmijët, ti e ke për detyrë t'jua japësh fëmijët, t'ia japësh fëmijët në telefon. Unë s'kam punë fare as telefon mo e det, unë me ata jo mo, për shembull, që kur u martu si s'kam lidhje mo me ata e det, që u martu, s'kam punë mo me ta, s'mund kam unë me ta. Mirë, mua më vjen shumë keq Edi, sinqerisht, nuk më vjen keq për ty, as për Almën, më vjen keq për ata fëmijë. Ç'të bësh, di maja. Po i ka detyrimet mirë, nuk i ka detyrimet, di jo. kërkoj se s'bën i... Ajo do t'i pagojë detyrimet, sepse ka vendosur gjykata, nëse ajo nuk e fiton kujdestarinë, kujdestaria të ngelet vetëm ty, pa dyshim që ajo ka detyrimet ushqimore për të paguar çdo muaj për fëmijët. Po nuk i nuk bën kalamajt gjallë botë dhe nuk është që i marrin me zor kalamajt, unë ikin Greqi, e kanë kalamajt për shumë ke shtëpia ikin. Si më i marrin kalamajt me zor, nuk i një ashtu. E kam pa kalamajt vetëm i i i i i e merrte mrena shtëpi, më i vende mrena. E merrte Tomën e, e ikte, e binte duma natës time, e ka shkru goca letrën me letër atje. Gjithsesi, unë uroj të bëhet më e mira, ne do mbetemi bashkë në kontakt. Të përshëndes, mirupafshim! Mirë të dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për këtë live. Unë ju falenderoj që qëndruat me mua deri në fund të kësaj video. Nëse dhe ju keni një histori për të denoncuar apo keni një eksperiencë të bukur për të ndarë, mos hezitoni të më shkruani në numrin tim të telefonit 069 99 55 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por mund të më dërgoni mesazhe edhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dume Mandro dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart tek fotoja ime mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëheni pjesë e kanalit tim zyrtar në YouTube, ku çdo paradite jam live me këto histori reale, histori shqiptare. Faleminderit dhe ritakohemi nesër.